Gjykata e Tiranës ka lënë në burg pa fat Renato Naston, i cili dyshohet se si organizatori i skemës së mashtrimit dhe falsifikimin e formularëve për vizë amerikane kundrejt pagesës. Me mas shtrënguese u lanë edhe Claudio Lecini, Klaus Kapedani e Gjemaj Seseri, ndërsa është saktuar masa arrest në shtëpi për Klea Priftin. I vjetëmi që foli para gjukatës ishte Naston, i cili moja akuzat dhe këshpreur sa i ndimon të vetën për aplikim. Nuk kam kryuras një shkelje të ligjit, kam dimuar qytetarë që të bënin aplikimi për viz, atët të cilën nuk kishim mundësit të bënin vetë me vlerë 100 deri në 150 euro. Nuk janë të vërteta pretendimet e prokurorisë. Aktualisht punoj edhe si taksist për të rritur të ardhurat e mija, deklarojnë Nasto. Në gjykat, avokatën mbrojtës pretenduan se prokuroria nuk ka prova që implikojnë klientet e tyre në këtë kriminale por përfajsues e organit të akuzës të regoj se për zbulimin e këti grupi janë përdorë metoda speciale për me stimulimit, ku 30 vjeqari nasto për vizën kërkon 10.000 euro. Në rase ata nuk e kishin lekët, i the një kontrat me ta që i pagesën të abëni më vonë, duke pretenduar që ja kishin parat borqë. Ky grup këtë aktivitet e reklamonte edhe në rritë sociale, ku të regon të se garancia është 100%. Policia bëri me dies e skema e përdorur, niste nga falsifikimi të dënave të formularve me qëllim që aplikantit ta fiton dhe vizën. Për zbulimin e kësaj skeme ka reaguar edhe ambasada e shteteve të bashkuarat Amerikës, ku ka falenderuar organet e dritesis.